Komuna e Gjakovës ende është në pritje të lidhjes së kontratës me operatorin ekonomik për furnizim me fidane. Këto vonesa ka ndodhur për shkak se operatorët ekonomik janë detyruar të kalojnë në për disa procedura, kështu tha për televizionin Syri zyrtari për hapësira publike Pjetër Frukaj. Komuna në fakt nuk është vonuar procedurat e nderit, mirë po kompanit që kanë konkuru për furnizim me fidane kanë parashtru kërkesa, pra në OSHP-s edhe tash është zgjat pak procedura e zgjedhësit, fituesit, kompanisë i cili do të bëjë furnizimin me fidane. Mirë po pritet që shumë shpejt kjo procedurë të përmbyllet, zgjedhet fituesi edhe të fillon mbjellja. Kostoja e planifikuar për fidane, e cila do të zgjasë 2 vjet, është 300.000 euro, mirë po kësaj radhe do të mbillen fidane të qëndrueshme për të gjitha sinet dhe jo vetëm sezonale. Në mbjellje janë planifikuar edhe zonat rurale. E mira e kësaj pune është që të gjitha fidonet cila do të mbjellen, furnizimet që do të bëhen, është që fidonet janë të vazuara, edhe nuk është në pytje do të koha, jo ka kalu sezonet, se fidonet e vazuara mund të mbjellen në gjdo kohë. E komuna ka shpalë të ndere dhe ka lyp fidonet vetëm të vazuara, jo fidonet të shkullera nga to, ka kërë është vetëm sezonet e pranverës ose e vjeshtë. Kështu që ne me mbjellje muj me vazhdu në momentin që lidhet kontrata, kosto për mbjellje të fidoneve për 2 vite, do të vitin 2024 dhe 2025 është parafërsisht diku një 300.000 euro. Ndërkaq për mirëmbajtje dhe mbjellje është e kontraktuar kompania për pastrim Qabrati. Për mirëmbajtje është kontratë veçantë, është i kontraktuar kompania Qabrati, e cila ban mirëmbajtjen vazhdimisht edhe operon në mbar qytetin në bazë planit dinamik që ka. Është e vërtet që për pos hapësira publike që ka, kompania ban mirëmbajtjen edhe disa institucioneve publike, si për shembull qerdhave, ambullantave, spitalit e këtu. Kontrata një vjeqare me kompaninë Qabrati ka kushtuar komunës 350.000 euro, në të përfshihet mbjellja fidaneve, pastrimi rrugve, mirëmbajtja e porçeve e disa shërbime të tjera, tha Frukaj.